Para se me dhënë përgjigjen, më lejo t'ia jap një dhuratë Ndrecës. Është një dres i klubit futbollistik Liria, se ky s'e mon fjalën asnjëherë. Herët ja paske nis lec. Ja, ja, s'e kom nis, herët e guxoj me marrë si tifoz i Rilindjes Faruk. Me herë dres e kjera tani. A guxoj me marrë? Çdo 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 dres është i vlefshëm. Për Ndrecës ja dhuroj kurse për Kedin Kom ja dhuru me të gjithë nënshkrimat e futbollistëve sepse futbollistat s'kan s'kan dashur sot me i dhënë nënshkrim Ndrecës. Kur t'jeni Superliga kështu, veç na fitore. Ja, ja, Mirë, kjo është dhuratë, kjo është dhuratë që di të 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 mërkurën me vesh edhe me ardh me bo tifo për liri. E rëndësishme është që ke fitu Lec, kështu që S'mund vjen me bo tifo për lirinë, ky se kjo tifo i rilindjes. Kjo është kështu me rilindjes, po një me rilindje. Ky s'po shkon kur të ku don, me rilindje fort s'po go. Plus ku ta kqyrish Rilindja e Liria janë më afër me pikë mu m'konvenon me hup Liria se Rilindja ka më afër Lirinë. Ty ty ça të konvenon me një sa të konvenon ty. S'u kallzove xhentëlmen, Kedit e ka ndodhur njëherë. Kedit i thash, Kedit me nënshkrimet nga të gjithë futbollistët. To pa fanelë. Po dyjat. Dyjat, po Arbër Ndreca ka qenë edhe në stadium e ka vënë kështu që Meqenëse Ndreca javën e kalume ka bo një premtim, s'e ka mojt, unë ja solla Ndrecës, kurse Kedit Premtimin? Cili u kanë premtimi? Nuk e që drejt se ja kërë, mas ja dy tri javë ditë. Po, kisë është atë moj mirë, me po të Po, mirë, mirë që u përkujdes, ma ka sollë Ndrecën e falenderoj edhe Lecin edhe klubin e Lirisë, po, po kjo Ndrecë shërben për ma vonë, ki drejtë. Ja, ja, po, Liria, Liria është klub i madh. Po ty nuk kam pranu me, me firmos nënshkrim lojtarët, as unë si kum S'kom pranu sepse s'dojsha me ta dhënë me Po pse një bast e kom hup, se një me kom po harru. Po javën e kalume the diçka ka qenë... A jo i kom premtu, Blendi e ka qëllu edhe fanellën e Kosovës kur vjen në emision kam ja jap. Jo jo, unë premtimet i maj. Unë kom menu që e bjen këtë këtë emision. Ja ja, kur vjen Blendi unë ja do fanellën e Kosovës. Po. Ja ja. Gjithë kur kom e pru diçka. Leci, meritat kryesore, FFK-ja, Franko Foda apo futbollistët? Federata e Futbollit të Kosovës i ka meritat. Për shkak se edhe futbollistëve edhe trajnerit ju ka kriju kushte. Kushtet janë shumë të mira për këta me punu me pas rezultate. Po për qata është Federata e Futbollit, me ju kriju kushte. Nuk nuk është kjo naj farë arsye. Po veç kur s'ka kriju ma herët e kemi kritiku. Jo, i ka kriju edhe ma herët nashta, por nashta s'ja ka qëllu me trener. Jo, jo, ambienti, ambienti është krejt ndryshe me trener. Jo, jo. Prej të kalumes ambienti është shumë ma ndryshe. Nuk besoj që do të m'u pajtu me këtë përgjigje që Ky e don jo. Po ajo i përfshin krejt. Ajo është ombrella edhe e trenerit edhe lojtarëve. Menimi yt, po nuk mendoj që është kjo arsyeja që duhet me votu federatën për shkak që ju krijon kushte sepse federata e futbollit është mi kriju kushte edhe trenerit edhe kombëtares. Po de? Çdo herë, jo veç kësaj here, qysh po bën thu ti, domthon veç kësaj radhe i paska kriju kushte. Tjera herë ju. Ma herët nuk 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 kanë qenë kushtet adekuate.